U deshpun e madhe të nxirën nga arkivi me imazhe të shkëputura nga Angelina Enshati, fotografi Shkodran, i fundmi i plejadës së fotografëve të mëdhej nxënës së Imarubëve. Do thoja edhe i vetmi i cili me intensitetin apo me ritmin e Imarubëve vazhdon edhe ai në mënyrë shumë të saktë, të precize, dëshmin apo dokumentimin e çdo momentit që ka të bëjë me po tjetër me qytetin. Ai e thotë edhe në për intervista e ndryshme që ai i jep. Ndoshta imazhet e viteve 90 kanë qenë të pa imagjinueshme që të shkrepëshin në një kohë kur ndoshta dëshira ishte, por ishte e pamundur sepse kishte një lloj regjizure të përcaktuar për imazhin. Fotografitë janë të rralla, tregojnë ngjarjet e periudhës së diktaturës si dhe momentet kyçe të ndryshimeve politike në fillim të viteve 90. Ky është një nga momentet mjaft të rëndësishme historike në periudhën e ndryshimit të sistemeve. Personazhi i cili po ecën drejt kapelës së Varrezave të Rrëmajit është Angelina Enshati, është pikërisht fotografi këtu. Kuratori i kësaj ekspozite ka marrë këtë video të filmuar në mars të vitit 91 dhe e ka vendosur për krah kësaj fotografie, ku shifet qartë Angelina Enshati, i cili po bën edhe kompozimin e kësaj fotografie. Madje ka edhe një fakt interesant këtu, ku i kërkohet një ushtari që të largohet, që të jetë pjesë e kësaj fotografie, dhe ja e shohim qartë gjithë këtë fotografi. Është momenti, është 7 mars i vitit 1991, ku qytetarët e Shkodrës, të ullhequr nga imzot Zef Simoni, nga Varrezat e Rrëmajit i drejtohen kishës katedrale, cila deri në ato momente ishte kthyer në një pallat sporti për të rimarr momentin për të rimarr katedralen ku më pas do vinte po të njëjtën ditë edhe Nën Tereza. Një kujdes të veçantë ju kushtua për zgjedhjes së fotove për ekspozitë, mbi 100 të tilla. Fillimisht bëjmë një hulumtim në të gjithë dorëshkrimet apo shënimet që vetë autori ka lënë për filmat që ai ka realizuar. Dhe gjithë këto filma ai shënon adresën, pra adresën edhe vendin se ku është shkrep imazhi. Nëse i referohemi pikërisht këtyre shënimeve të fotografit, ne e kuptojmë se në këto 228.000 imazhe ai nuk lën aktivitet, nuk lën ndërmarrje në atë periudhë kohët pa fotografuar. Angelina Enshati me aparatin e tij nuk pushoi së fotografuari deri në fund të jetës së tij. Shumë pak njerëz mund të mbajnë në memorinë e tyre faktet edhe transformimet e objekteve të ndryshme siç janë ato të kultit. Çdo kush mund të mendojë se është katedrala e Shkodrës. Angelina Enshati na sjell këtë me këtë imazh. Është pikërisht kisha e Shënkollit, e cila para viteve 67-68 kur edhe është rënuar, nuk ka shërbyer si kish, por si palestër sportive. Angelina Enshati u nda nga jeta në vitin 2008. Ai kalon një fond prej 280.000 imazhesh Muzeut Kombëtar Marubi.